Sezoni turistik që po lën pas ka qenë nga më të vështirët për të gjitha bizneset në Bashkinë e Shkodrës. Numri i pakët i turistëve si dhe masat kufizuese ndaj biznesit kanë bërë që situata të rëndohet së tepërmi. Numri i turistëve gjatë këtij viti ra me të paktën 34%. Situatë të vështirë parashikojnë kryesisht bizneset e vogla edhe në muajt në vijim.